Miloš Zeman, ish prezidenti i Çekisë, vazhdon të deklarohet kundër ndryrjes së NATO-s dhe pavarësisë Kosovës së shpallur më 17 shkurt të vitit 2008. Në konferencën organizuar nga Instituti për Studime Gjeostrategjike dhe Gjeopolitike, Zeman ka pretenduar se Perëndimi ka shkelur të drejtën ndërkombëtare dhe se si fuqit e mëdha kanë imponuar vullnetin e tyre duke ndryshuar kufit. Megjithatë, deklaratat e tij bien poshtë pasi në vitin 2009, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë u shpreh se pavarësia e Kosovës ka qenë në përputhje me drejtën ndërkombëtare, qëndrim ky refuzuar nga Serbia përkundër faktit se ishin vetë ata që e kishin shtruar pyetjen. Në anën tjetër, ish-prezidenti Çek krahasoi ndryrjen e NATO-s në Kosovë me agresionin e Federatës Ruse në Ukrainë, që nisi më 24 shtator të vitit 2022. Kosova dhe Ukraina na mësojnë se sa të fortat pa lëkundura mund të jenë fuqitë mëdha kur bëhet fjalë për interesin e tyre. Jetojmë në një botë ku morali dhe vlerat përdoren për të mposhtur kundërshtarët ideologjik, ka thënë Zeman. Serbia vazhdimisht është përpjekur të krahasojë rastin e Kosovës me të Ukrainës, duke bazuar NATO dhe Rusinë përkundër kontekseve të ndryshme.